Nëse Gjykata Kushtetuese lën në fuqi ligjin e ri për trajtimin e pronës, ish-pronarët do të kenë kohë deri në 24 maj për të aplikuar për kthimin apo kompensimin e pasurive të tyre. Në një intervistë për Report TV, kreu I Agjencisë së Trajtimit të Pronës thotë se procesi I kompensimit dhe kthimit, edhe pse ka nisur tashmë, rrezikon të kthehet nga Gjykata Kushtetuese. Dhe nëse kjo e fundit vendos pezullimin e implementimit të ligjit, atëherë procesi do të bllokohet dhe efektet në ecurisë që pronarët presin do të jenë negative. Ligji I ri ka parashikuar një afat në kuptimin ligjor të termit prekluziv, që do të thotë që ky afat nuk shtyhet më tej me asnjë lloj vendimi apo ligji tjetër që mund ta ndryshojë. Është një afat tremujor ku janë të ftuar të gjithë ata qytetar pronar, të cilët në këto 25 vite nuk kanë mundur dot të paraqesin kërkesën e tyre për njohje pronësie pranë dyerve të përcaktuara nga ligji kohës për kthimin dhe kompensimin e pronave, ta bëjnë të mundësojnë dhe ta bëjnë këtë kërkesë pranë Agjencisë së Re të Trajtimit të Pronave. Për të aplikuar pretendentët si pronar duhet paraqesin pranë agjencisë një dokument origjine dhe një hartë mbi vendosjen e pronës. Aktualisht në Agjencinë e Trajtimit të Pronës janë rreth 11.000 dosje të patrajtuara. Nëse agjencia nuk merr një vendim për secilin prej tyre atëherë brenda vitit të ardhshëm, qytetarët kanë të drejtë të drejtohen gjykatës për të drejtën që pretendojnë se u takon.